që mashkulli që unë e dashuroja edhe androja ta kem tanë jetën, ishte i martuar, kishte dy fëmijë. Edhe pse ishte 20 vjeçar, nuk munda me besu se ai mashkull aq i ri me qenë i martuar. Për shëndetje për gjithë. Jam një vajzë 20 vjeçare. Deshta me shkru një histori të jetës time që më ka ndodh e tash nuk po di çka me bë. Pyet lutna për këshilla. Mos më paragjikoni sepse asun nuk isha dasht me qenë në këtë pozit. Tash e 9 muaj fillova një lidhje me një mashkull me plot fjallën burr. Ishte ai mashkull që e ndron çdo vajzë. U dashurova që më ndurish me të. Të njëtën dashni e ka edhe ai për mua. Mirë po, problemi është që pas kësaj kohe e kuptova diçka të tmerrshme. Që mashkulli që unë e dashuroja edhe androja ta kem tanë jetën, ishte i martuar, kishte dy fëmijë. Edhe pse ishte 20 vjeçar, nuk munda me besu se ai mashkull aq i ri me qenë i martuar. Vërtetën e kam kuptuar vetun, edhe pas kësaj ai vazhdoi me mohu duke thënë që nuk është i martuar më. Arsyeja që ish gruaja e tij e kishte rrethuar gjatë kohës sa ky nuk ishte këtu. Okej, e kisha shumë vështirë, po prap pas një kohe e fala që nuk më ka tregu asgjë, edhe vazhdova lidhjen. Pas një kohe e kuptova që edhe ai e gruan e ti e kishtë në shpi dhe pse kurionizim me të nuk ishte. U lëndova e theva për të dytën herë. A i me lot në sy mu lut t'ja fal e të vazhdoj sepse mas disa mujve do t'ja bëj një zgjidhje për neve. Që si pas ti edhe a i është i dashurun në mu. Nuk e dojnë gruan e ti arsyja që e kishtë tratuar. Mirë po nuk e dëshiron që ti lej fëmijët jetim. Ndoshta unë nuk po mundem ta shoh realitetin nga dashuria që kam për të. Ju lutem më këshilloni çka të bëj, a ja vlen ta pres të vazhdoj një jetë me të. Ama fjalë që mi thot ai janë thjesht rrena, edhe nuk do më dërgojnë në krijimin e familjes me të. Ashtu që shëndron çdo femër. Ju faleminderit shumë, respekt harova me cek që ai është shumë i sjellshëm me mua. Tregon respekt e dashni, shumicën e kohës e kalon me mu. Mirë po, më lëndon shumë që e ka grun në shpi, zdi që ka me ba.